Që previewja, që previewja, që previewja, previewja, kejt dyja e edel. Që previewja, minimaxi, që të më njerë, minimaxi, më njerë. Që ku jem? Që? Rrojnë rrojnë me gjithë familje këta motër shqyra. Ora pëshirë, hajde. A si me thonë pallati me shigjeta, bro, është lirë, po. Hajde, ora pëshirë. She qa ftyre ka, e she O, shumë i ftyrën. keq, po ta- Hidhi ta- motër. ta shi Që ja motër, ftyrën, në o vlla, qa ftyre ka, ore. Ja, a ti më zhvallit me mua, po ta shi motër, për të. Hajde, hajde. O ki shalash Hajde, hajde, se- O ki Hajde, se- shalash që ta Po, po. shpia ftyrën. Or djalë pjell motër, e po e ftyrën, o vlla, qa ftyre ka. O, ki Që qa të njoni, po, që po, po, Valla, e brenga Aja ma e po madhe, ftyrë. brenga ma e madhe që e kam jetë, Aja po a kam janë zonë korin tem në gojë këtina. Aja po A kam janë zonë korin tem në gojë këtina. Aja po Që brengë kam, veç. Që qa thonë komentuesit, o eker. Sa po buje si peshk, në vogël. Në Allia shkoni, thotë që ose një trima, shkoni në Allia, thotë. Hajde, hajde, bere njerëzit e minimaxi, ta ta qita bile ka që ne kurvë. Bere njerëzit e kurvë. O ty ta shisha motën. Që te pasaportën të jo kushëm? Që te pasaportën të pasaportën pasaportën e zimin, si po si po. Në live. Që te pasaportën të? Shif një njerëz, a e shif një njerëz për Shif ja zotin e pasaportën madh- zimin, qa po Për e thotë zotin e madh, a e shif një ku ka A, ku? arrit ku ka arrit mangoploki. Tash me pasaport arrejën gjinja, o bob. Me pasaport, po rëp të shpis me pasaport. Pa pasaport nuk vjen kush e gjibo. Nuk po vjen kush e gjibo pa pasaport. Si qa motra ti qi. Pje dhe rafsh. Rëp si e vjonë. Me pasaporta rrejnë tash. Qa bo, jam në live-in? Ike. Po çfarë mbylli më ja, ja qi motën del me del se e dëgjënëra, ja kallzoj me lokacion, me derë, me hy, me me numër. Kur për shembull shamet, një thotë e la mu vra, la mu vra, ose bona shok, ose do të me lënë dikur. Po gjithsesi nuk met kë shtatzan me të shame, por mos e merrni kaq për serioze. Çfarë aran, ngëm. Po Unë na shta ndodh të hongër pas. Ai Ndodh, Rio. ndodh, aran, flet. Ndodh, jem të hongër pas ta në Itali, atina janë të ja shikit atë familje. Le mos e shaj, mos e shaj tash, se sa këtu, pra atë me marrë të shame drejt. Për zotin, e me O Semi, o më ka shoh që 4 vjet ma shumë vllon, o Sem të boj se valloj. Gjithsesi djalë me norma. Valloj me po dikush tjetër se shoj. Ah, balli Po ma shoh mu edhe vllon. Po balli, balli, i di rregullat e tavolinsë. Kur të largohet një çun nuk bën me shamo se jetën e dhon jetë tash shoh. Nuk jam të e shoh më rëburë, se jam të e shoh të full drejt, jam qa bën ai që 4 vjet. E shava dhe sy për sy, ama kur Prej që jenë TikTok ai na shoh neve, prej që jenë ma shoh vllon. Për zotin e kanë aty se la, pa shafmin me të shafin, nuk e la. Unë e quaj shështon. Wallahi se lan as te as meli as kërkush se lani. Pa sot as Vllon, të brate bro. Daj Kosovë, okej, okej, okej. Ai ka shoh, si ka shoh, okej. Unë më kanë thonë që pishon Kosovë. Ja, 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 ja. ua, Pret, pret me spak. Okej, si ka shoh, ma ka shoh vllon, Ne, ai po pse keni shoh defekt do balli. E keni defekt. Se nuk e lën kërka me fol. Të lutem 30 sekonda. Banditja 25 vjeç mund të ketë shumë gabime. Am le të marrë. Më ka sha mu, e kam kuptuar se kam djalin e tezës nënë. Bro, po mos e më ka sha, për çetin çon Shqipëria. Tani një sekond. Mos e pa që jetën është një familjes të mrekullueshme, për cilën krenohet një kajmërturi, ka pjesëtar të familjes pashaj këtë natë larg, një krejt afër që ka lënë jetën në Kosovë, plagosur, na nuk e di që ma kanë pjesëmarrës, nuk besoj ta ketë sha Kosovën. Nëse ka sha i thafshin të kratë e vraf zoti, po se besoj, mos u ndikon nga komentet. Ama Rregull. si individ e leni Krishtin e Muhametin se janë vllazën ata, leni Kosovën e Shqipërinë se janë vllazën, ju dy bani çka doni, a kupton, shpini Po shish. në rregull, shumë mirë e ki, shumë mirë e ki. Unë kam, unë çe çam më mi bo aty. Nëse ka Unë më me pas, ikë unë e të vrap të zot. TikTok, me i bo poret, edhe kam e kop. Pa shallon kam e kop se në Londër s'kam qysh shkoj. Po kam e kop me lek, kam e kop. Çunat me prova, për shkak se me vepra. I du më fort çunat me vepra se me fjalë. Nëse ka, Allah, po, kur më po, kur edhe ai më së mos e fola, na vlerëso. kur që ke vetë pa e kop, që ke As vetë na- shkrup pa e as kop. banditin mos e na vlerëso, për zotin. Ti se kope. Të beton O valloj, o valloj, valloj ç'a të bojnë gjinja arën për 5 vjerat. E kuptoj o ekër, po mos e na vlerëso as ti banditin pasha zotin sa djali kanë. Po vllon asë, nëse është ai mangup që 4 vjet ma shumë vllon, pse s'tha prova në një vet. E, për të thënë drejtën nuk e di, a nuk unë jap dot shumë përgjigje, shumë pyetjeve këtu në TikTok përgjigje sa është TikToku është një terren shumë i frist, ama të ditë vetëm nuk të bëj djalë po krenën as ty, as atë. Për me më nënlësu Okej, diçka dhe diçka po du me shtu që të masi veç u bo që edhe që kam shumë vetë Allah. Djalë fjollën kohër. Po edhe ti je Veç një djalë i sekond, krenës, mos e merrni për keq, apo që bëndroj temën e kështu. Po ndër po folëm diçka se mi për Bajram Pashalloj mu knoq të jo më shumë me dika, po qëllon ai më të qëlloj. Ngam një tashti. Unë po ju bëj apel keq të jeni, peshëri 2100 vet. Sami Dubai. Nuk du vëlla më morë në Big Match as te unë, as te Emili. Jena të dosh mi mot forcat, t'lutna Sami Dubai, jena të dosh mi mot forcat në Emili vetë. Se arson, ku, Faleminderit shumë për respektin që e ki, shumë respekt për ty që e keni mu kejtë. ku, a Sami, a Sami, Po, të na mos hajtë në Big Match t'lutna. Që ka që të na me Sa bërë. interesante. Kjo është për shembull kur mendon për të ardhmen. Bravo. Kjo është me menu për të ardhmen e jetës tonë. Jo më shapë. Po rob të shtëpisë jo vëllai se kam për ata veç po du du mi mot Ta dy forcat. hajde gjujtone heker. A di se lënë ta dy hajde gjujtone. Fik. Rëbda a kena Samin këto. Po kejt kom i thirr, veç Samin se me orë Sami të ënë e fiton lojën, me shku te ky e fiton lojën, apo kupton Po apo? t'ka, mos Sam, o ma i Hajde forti. heker, hajde heker, hajde heker. Hajde Kam, dy kam. heker kundër aluminit.